Dy ish ministrat të shkarkuar Azir Aliu dhe Fatmir Mexhiti thonë se në qeveri ligjin e bën Artan Grubi. Sipas tyre, për gjithë shka vendos Grubi, ndërsa kryeministri Xhaferi vetëm e lexon rendin e ditës. Kryeministri shqiptar e i pari tash normalisht për herë parë zgjidhet, qoftë teknik apo sidoqoftë si qetë, ne normal kemi votu, jemi gëzu për këtë, edhe çfarë bën? Vetëm i lexon pikat e rendit të ditës. A kretë mledhjen të qenë prezent kreministri, se ne ka regula në kreministri, në qeveri, se si u thiqet një mledhje. Kur është kreministri prezent, u thiqet. Këtu nuk u thiqet në basandej, për gjithë shka vendoste, për t'i hek pika të renditës, edhe mu pika shumë më rëndësi për motrat medicinale, për punonësit e ministri shëndecis, i tërhoqen pikat pa kur një argument. Ne kërkum, edhe këtë krit e u thiqë Artan Grubi. Por me këtë pohime nuk pajtojt Ministri Ekonomisë Kreshnik Bekteshi. A i thot se Xhaferi kryen obligimet në bazë ditore si njeri o më me përvoj, sa i përket udhëheqjes institucioneve. Nuk është ashtu, kryeministër është zotëria Talat Xhaferi, cili u thiqë me seancat e qeverisë, nuk qëndron ajo të cilën e kanë thënë ish kolegët e mi, edhe ato shumë mire dinë sa i përket bashkëpunimit të cilin e kemi pasur në kuadër të qeverisë. Zoti Xhaferi i kryen obligimet në bazë ditore, është një ndër njerëzit më me përvoj sa i përket udhëheqjes institucioneve. Ish ministrat Aliu dhe Mexhiti u shkarkuan me iniciativë të Xhaferit, pasi që kryetari të cilin ata mbështesin Arben Taravari, përmes Facebookut njoftoi se do të bëhen bashkë me opozitën. Ndryshe në kabinetin qeveritar që kur Xhaferi u bë kryeministër, Artan Grubi pozitën e tij si zëvendës kryeministër i parë ja liroi Bojan Maricic. Grubi tani është vetëm ministër për sistem politik.